Artistët e ardhur nga vendet të Ballkanit kanë tërhequr vëmendjen e qytetarëve të Korçës, por dhe turistëve të huaj në paradën e tyre të kostumografisë. Shpirti i Ballkanit ka filluar zyrtarisht pas ditën e së premtes për të vjuar për dy net me radhë me shfaqjen e të gjithë vendeve ballkanike në pazarin e vjetër të Korçës. Dhe për mësuar më shumë për këtë aktivitet, do lidhem me Korçën, me Xhensi Shkëmbi. Xhensi, të përshëndes, urime për fitore ndje, ngushëllime për humbje ndaj Partizanit, se nuk kemi pasur mundësi të t'i përcjell ngushëllime, po i kam përcjell bashkë me Teodor Gjergën, i cili duhet marrë t'ja bëjmë bashkë ngushëllime sot të dy. Ishte një finale miqësie, më tepër se sa një finale futbolli, e absolutisht jam i lumtur që Skënderbeu e përfundon ndryshe nga çdo skuadër tjetër, në qoftë se skuadrat e mbarshme kur vinin nga kategoria e parë përfundonin përsëri në të parën apo rrezikonin mbijetesën. Skënderbeu fitoi, por ka ftuar Aleksi Sulioti, koordinator i Qendrës së Artit dhe Kulturës, pikërisht për të folur për atë çka thithe. Në vendin ku ditën e dish këtu ku ndodhe momentalisht, ditën e ditshme fakt, u krye një atmosferë shumë e bukur, sepse të gjithë luanin valle shqiptare. Çfarë po ndodh me shpirtin e Ballkanit, çfarë është ky aktivitet? Atëherë vjen në shpirti i Ballkanit një festival panballkanik në edicionin e tij të 6-të. Ka të ftuar disa shtete, siç është Greqia, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi, edhe Shqipëria pa diskutim, të cilët bashkë me qytetarët e Korçës, por dhe me shumë turistë, siç e pam dje dhe te planet, odhën valle shqiptare duke kaluar ato bajrera do thesha të vendeve dhe duke treguar sa afër jemi shtetet ballkanike. Është arti që bashkon popujt. Nëse politika i ndan, është arti që i bashkon. Po pa diskutim, dhe sidomos arti folklorik dhe muzika tradicionale që tregon që ne jemi pjesë e përbashkët e historisë ballkanike dhe kemi shumë gjëra të na bashkojnë sesa të na ndajnë, siç është politika. Cilat janë aktivitetet e shpirtit të Ballkanit? Çfarë ndodh dhe dihet çfarë ndodh sot? Atëre dje u hap me paradën, ne tashmë kemi traditë prej 6 vitesh të bëjmë paradën shumë gjysh, e cila ndodhën gjithmonë në rrugët e qytetit, duke manifestuar ngjyrat dhe kostumet tradicionale, pikërisht që të sjellim diferencat dhe që të sjellim gjërat e përbashkëta. Dije këtu të gjithë kërcyen valle shqiptare siç e pamë, ndërsa sot ju mirpresim të gjithë në orën 6:30 tek sheshi i pazarit, sepse risia e këtij edicioni të 6-të është disa grupe muzikore që vijnë nga Bullgaria, po ashtu nga Greqia, nga Maqedonia e Veriut, duke sjellë dhe ato pjesën e folklorit ballkanik. Pra do të dëgjojmë sot muzikë të tyre, karakteristike, tradicionale, folklorike në Korçë. Kjo është një pjesë që do ta shikojmë dhe ta zbulojmë së bashku atje. Po besoj se po, do vi një pjesë e muzikës të tyre, po dhe një pjesë e modernizuar tashmë nga këto orkestrat e muzikës që ka gjithë Ballkanin, që e njohim dhe ne dhe ato. Aleksi, ti nuk je kostumograf, po një komendo e doja. Dije po shikja pothuajse të gjithë kostumografit dukeshin si të ngjashme. Është i ngjashëm kostumografia e Ballkanit për shkak të pasatisë historisë? Po pa diskutim, kemi ngjashmëri sepse kemi dhe një histori të përbashkët, gjithë gadishulli ballkanik dhe disa zona të vendeve të ndryshme ballkanike, siç është për shembull Shqipëria e Jugut me një pjesë të Greqisë ose ku ta dimun Shqipëria e Veriut me një pjesë Maqedonisë së Veriut me Malin e Zi, kanë shumë ngjashmëri dhe në ngjyra dhe në folklor, ndoshta do thesha dhe në vallet burimore kemi diçka të përbashkët, paqen kostumograf, po këtë dalloj si qytetar dhe si gjithë të tjerët. Ti jam shumë mirënjohës për të intervistë. Faleminderit shumë Aleksi. Ne faleminderit dhe ju mirpresim të gjithëve sot në orën 6. Edhe porashi do bëhet? Po pa diskutim, edhe porashi do bëhet. Do të thënë, shi, këngë, valle, kostumografi, veshje popullore, çe sot. Po. Shumë faleminderit. E vlerësoj. Kam kërkuar thimi që po minuta ti kem unë, sepse po shumë afër. Po bëj një rrugë nga këtu drejt Etno Art. Okay. Është zonja Lirika Pojani, e cila do e quaj si zonjë të ekurt, është kjo sa e bukur, është kjo fix zonjë korçare, është kjo zonja që doli aty si me frikë dhe yri brënda tani të bëhet gati si ato korçare. Unë se kam lajmëruar, këtu po vinë edhe turist, më lejoni, jam i live, si jini, se kam lajmëruar, po ti mi qdo. Pa, si të kam? Mirë se erdhe. Si mirë? Mirë, jam shumë mirë, shumë e lumtur. Nuk di ç'të them, tërë emocione, mbushur zemrën plot. Dje inauguruam dyqanin, inauguruam galerinë dhe të shpresojmë shumë që të shërbejë për të gjithë. Nuk u mërzite që dje se erdha, se mendova që s'do e nxirim te Euronews? Të prisja. Un vi gjithmonë kështu bukur. Tani më fut brenda dhe hajtu tregojmë këtyre te Euronews. Patjetër. Kjo është Lirika Pojani, bashkëshortja fillimisht e Bardhi Pojanit e koreograf, më fal, po e ke burr, kështu që duhet ta them, e koreografit i njohur, e cila
Mbase për shkak të bardhit i ke marr. Sigurisht. E ke marr të dashurin. Sigurisht, është kultivuar vetëm nga bardhi. Pastaj tash e kam dashurin tim edhe nuk mund. Kultivuar çfarë? Kto janë çfarë? Çfarë është ky muze do e quaj unë? Ta quajm muze, ta quajm galeri, ta quajm si të duam ne, sepse paraqesim dhe kemi shumë vlera të qytetit tonë, të qarkut të Korçës. Në fillim të fillojmë me kostume dhe pastaj të vazhdojmë me gjërat e tjera. Pra, këtu mund të gjejmë kostume të të gjithë qarkut? Po. Pra, kjo çfarë është lirika? Gjensil, më ndalojnë që këtu se ne këte kemi emblema dhe nuk mund të lëvi. Ky është kostumi i dardhës. Është i sjell në originalitetin e vetë, si që ka qënë në tre breza, i nëzirë nga një sëndyk. Po ku ke gjetur të mëj? Një zonjë e vjetër, shtë të theme, zi e kam gjetur, 83 vjetës, dhe ajo e kishë në një sëndyk të rojtur, i mbështil me një picetës, emocion, e hapa, ato gërshetat, i ruaj i turajt me fanatizëm, më lejon kam ko të theme dhe historiku. Ke ko, sa të duash? Se është një dashurit. Jo, sa të duaj zonja Jorgjen, si lëse, kemi dhe pun tjera për bërbo. Si që kanë qënë. Dhe duke kërkuar e gjitha me zorë këtë zonjën që e quajnë Elenica. Dhe, qëfar duat them, duke e parë dhe duke hapur më tregon historinë e saj, që në ato vitet e komunizmit, vjeri bën depresion, do të ashesim kostumin, sepse do të blinte frigorifer. Me lekët e kostumin. Se atëri frigoriferi që e i qmuar. Dhe unë tha, kam punuar shumë ditë të fsheur aziati, bëra lekët dhe i thash. Vjeri dashur rudhro lekët se shita kostumin. Dhe po e kështë fsheur? Kostumin e kishte në, se mishi më gjethet kërë kujtoj, se ajo të regonde me atë seriositetin e vetë dhe me atë dashurin, dhe unë e ruajta tha dhe ja ku e kam. Kjo është kostumin që nga qosteku, që quhet, kjo është bërë me grep, biles, bile, kjo visheshe me një këpi. Oke, Gjensil, kërkoj vetëm që mos të lëvizësh kamerën, sepse ka një shkëputje të sinjali, shu që Gjensil, kërkoj që mos të lëvizësh shumë kamerën, për shkak se ndodhësh bërë një godine dhe kanë dërpërjet valve, shu që fiksoj diku kamerën dhe mos lëvizim. Po, Gjensil. Punuar në dorë me rokoko. Oke, Gjensil, jemi së ishë bashkë, tani sinjale është okej, po. Kostumi ka shumë element, të gjithë kostume. Jo, kjo është kostum korçar? Kjo është i burave të kolonjës. I burave të kolonjës? Sigurisht. Në turbërove, tani. Unë jam kolonjar dhe nuk... Gjensil lishe! Gjensil lishe! Kolonjara ndë e brënda? Jo, ajo është e grave, do t'a tregojmë. Por, qarë duat them? Gjensil duat... Vishe po më thotë timi, po sa punë do kështë të veshësh... Do punxu... Do punxu... Do ko... Gjensil, fundjavën tjetër të duat në lidhe me atë kostum, okej? Kolonjës unë të motivit i ka marë në muzeun që fatë mirësi... Fundjavën tjetër të duat në lidhe me këti kostum, bashk, të dy. Pa tjetër. Futemi brënda, që të më tregosh edhe brënda? Oke, regjia, besoj që do regulohet sërish sinjali me kolegun Gjensil Shkëmbi. Përshkak se ka probleme me sinjalin, duke që nësë është bënda një ambienti dhe ndodhë që ndërpritën valet, nuk dhe e kam sërish Gjensilin apo jo, më konfirmonë në regjia. Nuk e di, nuk. Jemi, Gjensil, jemi, tani jemi, po. Tani jemi se pati një shpullet vogull, tani jemi live, Gjensil, po. Êshtë e kuptushme sepse jemi brënda. Po. Nuk do lëvizim kamerën që këtu kështu që po bëjmë një rotullim. Kjo është kostumi i qytetit të Korçës. Kjo është qytetarja? Qytetarja. Që në 88 në Kishumbur, jo Kishumbur, po do me thënë nuk funksiononte. Dhe në 2023-in, Asamblea Skënderbeu paraqitet me kostumin, me inisiativën e qarkut me këtë kostum në festivalin e Gjirokastrës. Se mbaj më... Oke, Gjensil. Po Gjensil sepse po shputet sinjali, kështu që unë duhet të lë ty edhe 30 sekonda të fundit, sepse nuk duhet që ndërpritet sinjali. Oke, po. Jo, sepse ndërpritet sinjali, Gjensil. Tani jemi oke, kështu që po. Edi, të lutem, më thuaj vetëm diçka, se nga që po ndërpritet sinjali. Shpejt e shpejt. Ku e gjetë e forcën për ta bërë tërtës? Është punë kolosale, ti bështë gjitha këta. Shiko, që në 2011 që kanë filluar me kostumet popullore, dhe deri mësot ka një dashuri brënda dhe një përkushtim i kanë bërë me të njëtë në pasion. Pse? Dy gjera duat them. Duaj që kjo galeri, jo vetëm për turizmin, të funksionoj. Gjensi të ludem, regulloj pa kamerën të këzonja. Që nuk ka interes, dhe është për të ardhur keqë. Pse?
dua ta treq, sepse duke par, duke prekur, e shion, e bën, dhe do kri... Do marr element, dhe do t'i vesh, do t'i bëj... Okay. Për feste, për festa, për në evente të ndryshme, dhe në qofë se unë e bëj këto, unë ja kam dalë. Pra, konkretisht, një muze etnografik po e cilësot... Edhe... Në mes të Korçë. Ok, Gjensil, do duhet të ndërpres sepse ka shumë shkputje sinjali. Të lutem, merë masa që fundjavën tjetër t'jesh i veshur me kostum, të gjesh një kënd që mos ketë ndërprerje sinjalit dhe t'jesh i veshur ti me kostumin e burrave të kolonjës. Faleminderit shumë, Gjensil, shkojmë.